Do të shkojmë në këto momente drejt për drejt me Ministrin e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Goxhe, i cili merr pjesë me rastin e 90 vjetorit të artistes shqiptare Margarita Xhepa. Në mas me aq shumë kontributin në artin shqiptar. Margarita Xhepa është një ikonë e çmuar e këtij kombi, është artistja e cila edhe jetë përjetoi shumë personazhe që janë skalitur kaq thellë në kujtesën e miliona shqiptarëve. Kush ka pasur fatin ta njeh nga afër Margaritën? Unë nuk e kam pasur të fat, por të gjitha tregimet janë kështu. E di dhe më mirë se çdo personazh të saj, ajo i ka dhënë aq shumë nga vetja duke përcjellë në rolet e saj urtësinë, qetësinë dhe dëmshurinë, klasin, finesën e saj. Ky event sot me rastin e 90 vjetorit të Margarita Xhepës në rikthen pas në rrugtimin e saj për një ylli kinematografie, ku çdo vit që kalon i shton asaj dhe më shumë shkëlqimin. Margarita, siç koha e ka dëshmuar, me sharmin dhe fisikrin që ju karakterizon, jeni krenaria e këtij vendi. Ju uroj lumturi e shëndet në ditën tuaj, bashkë me familjen tuaj, me dy djemtë tuaj të shkëlqyer dhe me të gjithë më dashurit tuaj. Unë do doja t'ju ftoja, ndoshta me ndihmën edhe të dikujt nga salla, se që të flisni dhe ju për ne sot dhe t'i riktheheni skenës në këtë rast. Falim dhe papritur dhe u emocionova shumë. Zotë Ministrë, falim dhe rritë shumë, që vëmëndja ju i mbeti ke datë lindja ime, sepse në qytetin tim të lindjes në Lushnje, ishte një zakon që nuk i festonin datë lindjet e vajzave. Edhe djemët e mi më vonë, donin të më festonin në datë lindje, po unë i thoja, nuk jam mësuar. Kështu që kjo është datë lindje e pare që festoj në këtë moshë madhore. E them këtë sepse më ka pikuar loti që më janë larguar njerëzit e mi shumë të dashur në një moshë shumë më të re. Po ashtu dhe kolegët e teatrit që kanë punuar një jetë të tërë, janë larguar nga jeta edhe pa dalë në pension. Po kështu është jeta. Me dhimjet gërshetojnë dhe gëzimet e punës. Dhe në këtë punë do të thoja, unë do të theksoja më të madhe, me gjithë e vëthanë në sekuencë, një fatë të madhë që kam pasur jetën time. Do të përsërisë, atë që vëthanë në sekuencë, që kur dhash prodhim në liceun artistik, të erdi mundësia më kryoj Lushnja, nga seksioni arsimit që të bëja liceun artistik, dhe aty fati im qelloi regjizori teatrit popullor Pandi Stillu, i cili mbas i dëgjoi atë material të shkurtër dy poezi që kishe unë, për të siguruar më bërë edhe një ushtrim. Dhe siç duket u bind dhe më tha vajz, më prit në korridor tha sa të mbaroj provimin. E prita, kur doli më vuri një dorë të ngrohtë në supë si për babai dhe më tha nesër në teatr të vishta se kemi një bashkë drejtorin t'i qka për t'jo thënë. U qërdita, pse jo e thash, do vi, rrugës duke ecur, mendoja qëfar mund t'jetë kjo, dhe nuk e besoja kur që do t'vinde një e madhe për mua. Vajta në teatr, ishe drejtor, Shkodrani Mrekullueshëm, shkrimtari Koljakova. Regjizori i propozoi drejtori dhe i tha, këtë vajzë, nuk kemi nevoj për një vajzë të re, do të marim në teatr për aktore, si probiste. Probiste me një rogë 3.800 lek, edhe të bëjë dhe lision artistik, dhe ashtu vendos, ishte e krijuar një mundësi atëre, që të bënë një lision artistik, jo vetë në teatr disa aktor, po dhe nga opera, nga strada, nga ansambli, për të pajisur me kulturë. Dhe ishte një gjë e madhe, sepse unë atëre nuk dija mirë kush ishte mi gjeni dhe jo të dija Shakespeare-in që do ishe e fati madh në jetën time artistike të luja Shakespeare-in e të tjerë. Kjo është jeta,
Gje e mrekullueshme që më erdhi, më thënë drejtën, vajta në lice, bëra dy orë të para, pasaj shkova në teatr, fillova punën, dhe më duk një gje, një mrekulli, më në shastista, kur më thënë ashtu, sepse vje nga një varfëri lushnjare, më falni pa e them, po asë valigje nuk erë, nuk isha kur erdhe në Tiranë. Kështu që gjatë kohës si probiste, më ofroi pandestillo pikërisht një rol, ishte një pjesë e Boris Labranjevit, Zëri Amerikës. Ishte një rol i vogël aty me dy episode, por roli kishte një gjendje emocionale që i jep mundësi aktorit të shpërfaqë veten e tij. Siç duket ai rol, sikur doli mirë dhe ishte një fat, erdhën rolet e tjera mbas shumë nga shumë regjisorë që un jam te për mirë njohës regjizorve të teatrit dhe të filmet, që nga regjizori parë kujtim Spa i Voglis, që bashkë me Vladimir Bortkon, kur vun Hamletin, më ndimuan shumë në rolin Ofelis, një rol i bukur i veçantë, po dhe i vështirë. Po ashtu do thoja, Mjallajt Luarasi, Piromani, Sato Ktrova, Andrea Malo, Drita Agoli, Zina Andri, Petra Shpecani, Edith, Fatosa Gjira, jam shumë mirë njohës, edhe sidomos edhe, edhe regjizorve të filmave që më kanë pesuar të rëto role që i kanë montuar ka që bukur, që nga roli i paharuar i Kristaj Dhamo, që më besoj rolin e parë në film vitet e para, e kështu me radha regjizorët e tjerë, Dimitër Anagnosti, Viktor Gjika, i Miri Qashku që i foli për dorën e ngrot, Esat Mysliu e të tjerë, jam shumë mirë njohës, e kjo punë do të thoja sjell me siguri që një aktori krijon një emër, lën një vlerë, sepse arti, zoti ministër, ka të veçantën e mirë që emancipon në shoqërinë. Unë ju falenderoj shumë për të përgatitje. Edhe bashkë me aktoren e shkëlqyer Tinka Kurti kemi hyrë fare të re në teatr, edhe si duket të kemi marrë me tapi e dashur që të kalojmë edhe në 90-tat apo jo. Kështu thot Tinka. E Tinka e kena ditën e mërore. Jo, thot. Ti po të shë hikta, po unë e ka marrë ka dal, tha. Falimderit, dhe mirë njohje të thellë. Shumë falimderit, zotë ministre. Tani juftojmë në salën ngjitur për të shijuar një ekspozitë me kostumet që Margarita Xhepa ka veshur në filme dhe në teatr, si dhe për të fryrë qirinte ditëlindjes së saj të 90.